Partia Demokratike do të ankimoj vendimin e prokurorisë të Dibrës për mbyllin e jetimeve për dosin e 184 ku akuzuan vetëm 4 zyrtar lokal. Për mes një dekaratet të shpëndar për mediat, për do të ekson të tjera se a i du të të vërtet të zgjedeve duhet të përbalen me ligjin në gjdo kohë dhe ku gjdo qofshin. Si pas partijës demokratike me pushimin e dosjes 184 është më huar drejsia për manipulimin e zjedheve në bashkin e Dibrës.